Mirë, për zhvillimet politike në Shqipëri do të diskutojmë në këtë hapësirë të intervistës me analistin Ben Andoni. Ben, je edhe në gjendje jo fort mirë shëndetësore, por unë të falenderoj që erdhe në studio. Nëse u gjedo. Po e nisë nga një debat i fundit, Kryeministri Rama duket se po bën atë që në termat politikë quhet fushata negative, pra marja me kundërshtarin dhe në një sport, po them, pa rregulla si politika, sigurisht që çdo gjë është e lejuar, por kaloi ndonjë cak kryeministri, pra ishte diçka më shumë se bullizëm se sa sulm politik? Absolutisht, unë mendoj që është e tepruar, domethënë, dhe pa tjetër që jemi brenda termave të bullizmit, po nga ana tjetër nuk është shumë e arsyeshme në këtë moment, dhe sëmos në fillimet e fushatës zyrtare, që të sidhësh në këtë mënyrë ndaj kundërshtarit. Duket që Zoti Rama një farë mënyre po e përdor këtë për të shuar pak dhe zërat që janë brenda Partisë Socialiste dhe që janë të pakënaqur, por një pjesë e tyre nuk kanë as guximin, as të themi konjunkturat e dur për të përshtatur. Dhe më duket që këtë po e përdor në të dy masat. Do të thonë, duke përdorur këtë lloj retorike ku brenda është bullizmi që e ka të zakonshëm, do të thonë disa momente e përdor brenda kësaj një lloj retorike pak të vjetër ku brenda është edhe element të beteve dhe këtyre që për të ulur kundërshtarin, për të theksuar gjëra të cilat shumë herë nuk thuan, e kupton? Shumë mirë për shembull. Por a vlen deri diku kjo komedia e zezë Ramës, po themi? Sërish, në fakt, nuk është komedia e zezë, mendoj se sa është një lloj të vetëndieri për mënyrën se si ai po shikon rezultatet që afrojnë ke mandati i tretë. Unë mendoj që ka një qasje jo shumë realiste për situatë, sepse jo vetëm ai, po dhe Zoti Basha nga ana tjetër, akoma nuk din cakun e pandemisë dhe si do evoloj pandemia. Ndërkohë që po merrem me njëri tjetrin në një mënyrë që nuk është normale. Por rastin e Zotit Rama mua më duket është më shumë se sa e tepruar. Si e pe ndërkaq listën e të dyja kampeve, ndoshta dhe të LSI-s, por duke qenë se përballja direkte e dy partive të mëdha është komentuar më gjerësisht, duhet sillte surpriza Basha të paktën u fol sikur ishte një listë më standarde, ndërsa Rama nga ana tjetër që ditë luaj disi më shumë me imazhin, duket sigur ka disa stance që thuhet në gjuhën angleze. Duhet cilte pra Basha surpriza apo ishte në klasiken e kornizave të ti? Me çfarë shikoj dhe më vjen keq është që Zoti Basha akoma nuk është personaliteti që vendos tek Partia Demokratike. Unë mendoj që nëse ai do kishte forcën të dilte si lider tek Partia Demokratike, me gjithë peshën e vetë, besoj që do bënte një zgjedhje tjetër. Mënyra se si e la listën për në fund fare, mënyrën se si u diskutua për kandidaturat në limite kohore, ku është e pamundur, ne dim shumë mirë që brënda ati minutajë shumë të pakët, edhe kundërshtimi është gati kundërshtim verbal, se është e pamundur që të futet institucioni mes që qikohen kandidaturat tjera, dhe këshu, të regon që Zoti Basha solli një listë e cila realisht është më shumë një listë konjunkture për të kënaqur të gjithë, për të kënaqur gjithë të themi enturazhin e tij që e ka ndjekur gjatë kësaj kohe, po nga ana tjetër dhe kandidaturat që më duken më shumë me pjesën tradicionale të partisë të Zotit Berisha. Por gjë që nuk më pëlqeu, të jemi sinqertë, ishte që ai duhet të respektonte më shumë ose të themi duhesh respektuar vendimet e komisionit që pasi një risi për Partinë Demokratike. Ndërkaq nga ana tjetër u fol në këto zgjedhje se do të kishte të paktën të dyja partitë pretendojnë se kanë bërë një proces ndryshen për zgjedhjen e kandidatëve. Nga njëra anë kemi
PD-n me punën e komisionit dhe miratimin nga strukturat më të larta të partisë, pra jo nga kryetari, e beson të proces dhe nga ana tjetër Rama tha se kanë qenë kryetarët e qarqeve, ata që kanë thënë fjalën më të rëndësishme në lista. Besohet diçka e tillë, të paktën nga realiteti politik në Shqipëri? Sinqerisht jo, sepse shikoi mënyrën se si po veprohet me zotin Leli, që të bën të besosh që gjithçka vendimet ke Partia Socialiste janë të lidhur thjesht me mendimin e zotit Rama. Kuptohet që të gjitha strukturat sugjerojnë, është brenda nomenklaturës që të sugjerojnë, por janë të pafuqishme me çfarë shikoj që të dalin te autoritetit të zotit Rama. Dhe kalkulimin që ka bërë, më duket një kalkulim disi sfidues, që një farë mënyre vendos para një përgjegjësie shumë të madhe kandidatët të cilët kanë kontribuar gjithmonë për Partinë Socialiste. Është realisht një skem fitues ajo, pra ka ditur Rama të godasë kësa herë? Teorikisht po. Praktikisht është jo sfiduese, po është shumë e mundimshme, është cfilitse, të themi, në këto kushte. Ben, rrezikon Rama, pra duke hyrë në fush përfitore në rast të një humbje të mundshme, pasi pasojat në lojën e politikës nuk vinë ditën e lojës, por vinë më pas. Pra, rrezikon të mbetet në parlament me figura jo shumë politike, pra po marrin dy zonjat që udhëheqin Tiranën, kanë më shumë një profil teknik se sa politik, dhe në opozitë duhet diçka ndryshe. Keni shumë të drejtë, por me çfarë shikoj dhe me çfarë po del dhe në listat e zgjedhjeve të vitit 2021, gjithçka varet nga pak mendje dhe nga pak duar që janë lidhen thjesht me kryetarët e partive. Në pjesën e PD-s, themi dhe njerë që ka shumë dikim edhe zotit Berisha, ose grupit të themi zotit Berisha, që asë njerë nuk identifikohet dukshëm, por që është parë, të paktën që është goxha i fuqishëm. As kush nga këta, as zotit Rama, as zotit Basha, nuk është se ka një problem të madhë me përbërjen e parlamentit shqiptarë. E mjaftushme për ta është të jenë brënda. Do më thënë, me qëfar më bëmë për shtybje dhe duke përdoru këtë diskurs sportiv që juve keni shumë për zemër dhe edhe Rama e përdoru shumë këtë, është më shumë që këtyre u mjafton spektakli individual se sa rezultati ekipor. Në rezultatin ekipor sakrifikojnë gjithë dhe mundohesh të sfumosh sa më shumë personaje. Për arsyen e vetme se ju e dini në sport që sa më shumë të ngresh kultin e një lojtari, aq më shumë probleme krijon në skuadrë dhe tjera. Atyre nuk u bën përshtypje, sepse ju e dini dhe në parlament, qoftë lojën parlamentare, qoftë mënyrën se si të themi parashikohen përballjet me ligje, kështu i bën kryetari. Kuptohet, ju keni të drejtë që çdo parlament në ekipin e vetë duhet ketë juristë, ekonomistë të mirë, sepse ligjet duhet t'i lexojnë disa njerëz, duhet t'i japin asistencë disa njerëz. Unë mendoj që nuk është punë as pak e thjeshtë. Ndërkohë, sa i përket rolit të presidentit Meta, duket se një pjesë e konsiderueshme e fushatës negative të Ramës brazet më shumë mbi Metën dhe mbi Berishën. Përse e kursen, po themi në thonjza, kryeministri, kryeopozitarin? Edhe kjo është pjesë e lojës ti. Është pjesë e lojës të ti një farë mënyre për të reguar që nuk e konsideron. Por nga nga tjetër është diçka e mirë për zotin Basha, sepse bateritë kryesore hidhen ndaj dy njerëzve që një farë mënyre e sfumojnë personalitetin e ti. Unë personalisht besoj shumë që zotit Basha kjo i intereson një jashtëzakonisht, sepse akoma nuk është... Dita përdorë zoti Basha këta, për i kthehet në kompleks? Jo, aqë, është këthyrë në kompleks. është këthyrë dhe kjo shikohet pak të nga gjua e trupit, shikohet nga vështirësia për të artikuluar gjëra që të cilët janë në bazën e, në themelin e Partisë Demokratike. Ben,
Qeveria me shumë mundësi, pra partit do të kenë nevojë që të formojnë një koalicion. Beson tek pathyeshmëria, po themi, e koalicionit opozitar, tek ndasia e përjetshme, sikur se ka thënë presidenti nga këtë etutje me kryeministrin duke patur parasysh marrëdhënien e tyre dashuri, urrejtje, pra mund të ndodhë çdo gjë mbas 25 prillit apo ka disa vije të kuqe? Absolutisht, nuk ka vije të kuqe në politikën shqiptare. Nuk ka vije të kuqe për derisa një formacion i të majtës qendrës siç është LSI-ja synon që të jetë me një parti të djathtë, po në fakt në këtë rast Partia Demokratike s'është më parti e djathtë, s'është bërë një grupim, një konglomerat lëvizje që ka gati dhe paradokse brenda saj, po të mjafton të dish historinë e të paktën retorikave ndaj njëri tjetrit, qëndrimeve ndaj njëri tjetrit. Atëherë beson që nuk ka fare vije të kuqe, që do të thotë, ai që do marri vota më shumë, dhe sidomos ai që ka avantazhin që do afrohet te kuota 70, sikur ta kaloj 70-ën kuptohet që do jetë fitues gati absolut, ka të drejtë që të bëjë gjithçka, ta përçaj shumë kollaj dhe opozitën. Do të preferonte kryeministri një rikthim në koalicion me LSI-n apo mund të ketë sërish një ftesë për zotin Basha? Unë besoj më shumë për zotin Basha. Besoj më shumë dhe besoj që do jetë shumë e mirë pritur dhe prej tij, sepse përfundimisht e liron atë nga shumë probleme, po nga ana tjetër dhe justifikon atë. Por a u mbet shumë balanca, Ben, do më thënë, qeverit në bazë të gjërë kanë funksionuar për demokraci pak më të forta se Shqipëria. E përballon do të Shqipëria një... Shqipëria është eksperiment. Dhe çdo lloj eksperimenti në vende si Shqipëria janë të mirë pritura. Unë besoj që është e mundur sepse Shqipëria është përballë problemeve integruese, ku duhen votat e dy partive kryesore. Dhe s'ka më mirë se sa ato të dyja të bashkëqeverisin. E vetmja gjë është mënyra se si do zgjedhë njeriu i cili do drejtoj ekzekutivin dhe shpërndarjen shumë proporcionale të posteve. Kjo është sfida shumë e madhe, por kjo është shumë e logjikshme për atë që e pret Shqipërinë në të ardhmen. Ben, dueli më emocionues në thonjza politika që në padyshim ai mes Ramës dhe Metës, do tjetë ky proces një grand finale, po them, për këtë, apo politika vazhdon sërish? Zoti Meta do jetë deri në momentin e 25 prillit. Deri në atë moment, qofse do ketë zgjidhje të cilat e shmangin LSI-n, ai personalitetit i do sfumohet jashtëzakonisht. Sepse ju e dini që... Por ka ditur të tregoj që është lojtar i terrenit vështirë? Jo, më shumë se sa lojtar i terrenit të vështirë, është lojtar politik në demokracinë shqiptare që nuk i njeh skrupujt dhe nuk i respekton skrupujt. Ky është dallimi i vetëm. Sepse për shembull, po të respektosh skrupujt, disa kanone demokratike dhe tjera, je më i kursyer për aksionin. Ben, duket se ka një pakënaqësi të madhe ndaj partive tradicionale, të paktën në pjesëmarrje në zgjedhje dhe sondazhet sugjerojnë diçka të tillë. Gjithsesi nuk ka një ngjitje ose një burim shpresë, të paktën deri tani nga partitë e reja. Pra Shqipëria ka patur vetëm parti tradicionale. Ka një shpjegim diçka e tillë? Kjo pastaj futet ke filozofia politike. Unë mendoj që demokracitë në gjithë Ballkanin, perëndimor sidomos, në vende si Shqipëria që e kanë pak të vonuar procesin demokratik, unë besoj që janë vende të cilat do eksperimentohet me demokracinë, sepse individi vetë duhet mësoj demokracinë. Unë shikoj që individi këtu nuk e koncepton demokracinë. Akoma për shumull, më më çudit qënja dhe ndarja një ideologji. E pare që nuk e kupton dhe dyta mënyrën se si komportohet, jashtë qojtur i majt me të djathtë.
Të gjitha këto në demokraci të konsoliduara janë të vendosura në ulli, po nga ana tjetër dhe i bivendosen shtrezime të tjera, krahasimisht zhvillimeve të vendit. Grupimet e reja po e bëjnë, por realisht nuk kanë fuqi shumë të madhe për të rrequr elektoratin e tyre, sepse energjinë më të madhe e marrin për formësimin e njerëzve që ideojnë këto, duke rënë në gabimet e partive të mëdha. Do më thënë, ka ardhur koha që ato duhet të edukojnë elektoratin e tyre në mënyrë që në një të ardhme të afër të ndikojnë. Do më thënë, pejsazhi politik të jetë i segmentuar. Është folur shumë në këto zgjedhje, jo se nuk është folur në zgjedhje tjera, por ka një apel të vazhdueshëm nga ambasadori amerikane dhe nga zyrtarët më të lartë Bashkimit Evropian edhe nga vizita e fundit e Ramës. I janë dëgjuar porosit për lista të pastra? Një pjesë po, por dyshoj që të kenë shkuar deri në fund. Të paktën nga evidencat që po dalin, shikojnë që në listat ka akoma shumë probleme me disa nga kandidatët, por reflektimi kryesor është bërë, kjo është një gjë e mirë. Gjë e mirë nuk është që vetë KQZ-ja duhet të ishte kujdesshme, duhet të kishte edhe funksionin e parë që të parlamentonte, dhe mbi të gjitha vetë partitë në emër të votave duhet të lëshonin për të pasur kandidat të pastër. Kjo nuk po ndodh. Dhe kjo është shqetësuese edhe për demokracinë e vitit 2021. Bëhem, falenderoj dhe një falenderoj.